derisa në Mitrovicë është intervistuar gruaja e kryeterroristit e kryekriminalit Milan Radojičić. Në Ferizaj ka ndalë para gjyqit të dy të arrestuarit një ditë më parë në ndyshimet për spionazh. Teksa pretendohet pra se të dy shqiptarët kanë qenë pjesëtarë të shërbimit sekret sërb ose ndryshe që njëhet të bia sërbe, dhe normalisht të dy tema do të vazhdojmë të trajtojmë në kuadër të këti emisioni me lidhe të drejtë për drejta e me tëftuar në studje, por gjithashtu edhe reagimet e tjera për krigazi me dy prej zhvillimeve që normalisht shumë gjërave u japin rrjedhe të ndryshme. Mirë po, emisionin e nisim me lajmin pra për intervistimin e gruas Milan Radojičićit. Policia Kosovës e ka intervistuar gruan e organizatorit të sulmit terrorist në Banjskë, Milan Radojičić. Zëvendës drejtori i policisë për rajonin e Veriut, Veton Elshani, ka konfirmuar të njëjtën se gruaja e Radojičićit është intervistuar me ftesë të krimeve ekonomike të Prishtinës. Ai ka thënë se intervistimi i saj është bërë në stacionin policor në Veri. Konfirmojmë se në Mitrovicë të Veriut është duke intervistuar ky person e pranit avokatit me ftesë të krimeve ekonomike në Prishtinë, ka thënë Elshani. Policia e Kosovës kishte bastisur dhe sekuestruar pronat e Radojičićit në Veri disa ditë pas sulmit në Banjskë më 24 shtator të vitit të kaluar. Radojičići kishte pranuar se ka organizuar sulmin paramilitar serb në Banjskë të Zveçanit, ku edhe është vrarë rështeri i policisë e Kosovës Afrim Bunjaku. A ishte ndaluar në Serbi, por më njerë ishte lënë i lirë. A ishte edhe në listën e të kërkuarve nga Interpoli, derisa është futur edhe në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kurse Ema Radojičić pati ikur nga Kosova më njerë pas sulmit në Banjskë, me 24 shtator dhe prej atëherë ka qëndruar në Serbi.